il sol. Pokujem brana. Pokujem il sol. Posh, që të zët apë të vjen morre. Pa zhugën e këmën e që i këthirë 800 veta, e kur ma bëshe liri doni që shkeshe të të utit të amoj shangji, hish nuk dhe ke keq. E ta shë ke bo dorsmen e unën atje në gëllak. A ka të nërë të do kone që një të ngëllak i të që dole në fëshkë sëva? Musëm keshë dhe serjes. E dhe te kërë gjithë pas këndri shumë. Pasha që që. U, mirë mëron, ota, edhe këni najtë paska. Oj, Sol, te këm pru dy dhërata se tash nuse, ullo, ullo se gjithë të frizir kapitaz, ullo. Te katonor, nuse janë kom t'i ullim, për? Dhe nuse s'pak se qito, ki me posë hënër dhe nëjë qyqe. Qashtë, Sol, hëtë që të të në? Hëtë që të? Më të rëshlirëti se përrisisht të nushëm, rëmëshlirë se ndarë së mje? Qashtë që aje palusi me morë në këci, rëshlirë. O, mirë mëronë ma të gjithëve, e dy familjet, ishola keni micit përjeqme, ishola vëndre dhe nusja të rashëgohen, e bojnë një mahalë, thëjnë, këshu martun që të restorant, nusja mas një viti djallë, përhajnë. Shqiptartë, që, që shvrejhëm që jena katënarë, si të thëjnë a djallë, e qikën ku pëllënit, për ku për këna bëra, ku shtu olloj mës me konfem dhe co përmeshkuj, këtu hja botë bastëre. Sol, për hajrë, e me gzime, ti këm pru dy dhërata, një pije ta këm pruë, edhe një jastak, ta është veshki me flajtë, se nusë asje sanë me bo. Fëtë i a gjumë, nëse ka të rëllë. Për dhe qyqës një bo rafë se ka hëmë. Njo, për këm me dollë për hunsh, edhe më safirë të ndëruar, ja kemi bo analizë, solë, si kanë dollë perfekt. Pre një që të kam orenë, kam një lajmru e tensioni, shiqiri, kafja, ërizi, të natë. Sol, qështë për njërë, sonë? Shumë mirë. I kam në majnë e këtësia për shëqisha se dhe qa ka gjithë. Që qa për thëmë, ndash në kallu mirë me nusë është ka lajë. Qka të thëtë nusë, ati, gojës ka pakë. Së mujti mi vënu gojës ka pakë, njësja është rësit nësë, se këmë të rejë, këmë të shkuqë. Bravo, të kërë. E, unë e sëmë të jëmë njëri majlë... Opa! Poshtë që të zëtë, lapë, është kretori! Po. I futbolit? Po. O, ta ho zamrën. O, aty në vlejtarë dhe jam ho konë. Ha? Rëvesh pak. Pasha zëtë, se po vjen me kohë qëre që është muqu kimja në altë... Ullë, kimin, ullë. Gjithë e kur posë tensionin e ullët. Gjithë kërë shkaj shamë sa firë të kënë flajsha. Prej kur ju dollë që kjo ekip i kësruës. Pasha që dhe për kur ju dollë ma kanë rejsh tensionin. 110 me 80. Apo besën që po vje me kohë, po vje me dhe të përgëzime. Bravo i ku. Një doa të rëkitje për ekipën e kësruës. Uha. Veç edhe dishka sol për të kalëzëj. Pëndo këtë nuk o shpije kësruës. Kur pëllu Kosova që se koni tavëllin të imaj televizora një mëra diska, a që ashtë aja? Solit, që e qëto se s'ti kumplu të ashtë në kine vojmë i moj? Shete, rata që e qëtë. Sol, hajte rani, ku e qëndresa? Hajde pak qëndres qëtë? Qëndresa unë ka bo njerin matë lumë të në mbët vishë për nisan. Unë mësue meda dhe këmëtor Albanie, qështu dhe, jeni mësue lullë e bërë në gotit se përshkën i dorsun. E fol, qëndresës, Lullian ki dorsën i ka thonë, med, apo bolë gati se përshkër një dorsën? Se qëndresa ka thirë Lullian dhe të ka thirë medën. E, bravo të kërë, qëndresa e mirë, që shie, ta është përflarë të qka serjezë, që si popullë qitarë nuk i kena, bashkë punë të Terezi, hajde më shkëmë, që të shmitone i rëshlirë. Po kena dhe kujtesën, ta e ma interesantë qëndresë kujtesë, pra ndo me posë dhe një vlo, emrin Ipkë. Po flasë dhe shka ta shtërjezisht, hajde kujtës që të. Që shumë martun dyat, që një pitë me hongër me njëherë me shtru gazetat, me vipa me, kja njëna me Sabrine me, tek njëna me Lobin mo që... Që shi e kujtës, a e mirë, të frizirë ka përhajnë mirë bëllë, dhe që njëna i kratë moj, të në kratë djotë. Grave shtu i të me dhe herë me mroma, bravo je këvë që shtu i për një kaburra budot për kalajnë. Pasha zëtë jë, për je kalëzë i drejtë. Kretë burrat këshëri, caret.
shtrëhet pyetja pse Carit. Burri rrugën 300 euro. Gruaja me menën krye çohet 100 euro frizur. A me qatë mjedin e donin e vjeletin e nadin, e burakun, e labin, në Gjermëni e kom, pasha shpirtin tam, dani e me vjetin me sëmdhe me raj. Gjermon ka 1 milion euro në bank qysh erë flok të drejta. Këte qi që tërna, 50 euro mi pas 30 dorë, ja fut frizur. Tani që hëni rehin fmi, se di që farë buda laki je kam bo, për nashtë se jena fare mirë, që shtuj pak pak, po kena që mund nëreshmir, a ke po Gjermon, porë sa dush për të qishen, Anzun, a se si që qishë. Më të qishë për një është a kime thonë nëjësën. Për që e qa nusës nëjësën. Nusës qishë për një është e na? Kesh, ku mësë me kesh, është farë djali ta kime adhon, ta kime rritën bebe lak. Djali por ma honë që ka hongër keksa. Tre veta në Kosovë jenë konë që kanë hongër keksa, një onë prizren pa je i latë, anë je konë veshte. A? Dhisa dhe ato, me dhija, për, pashtë ato. Aslan i këkina? Aslan? Ha? Allah i le kalëzëm i drejt, a i një të kalu mirë, a i një të kënaq. Ju kësha lutë kredve, si do mësë ju kësha lutë juve që a i një maja bëngji. Njëri ju thirën darësëm. Përveç që e kena dyshit si sa kënë, firë pishtove dhe prinove, me dollë të dira me thone ku përshkanë. Kur të ka muzik, i doar të kite shumë për orkeqën dhe barokun që janë Se nërë shqiptarët e ke po, so nuk e shela ma dan krasnicin, so ke po vesh televizor e gëmë, tranuhesh për to. Shqiptari, si ta prek, ta një mo, ja, kjo dhe kjo këka shqiptar, miri këka. Legenda gjallë, Ramadan krasnicin. Gjermoni hënë dënë dënë një artist, si e preku, si se preku, si pini kofën me to. Ti javë mundësin me pi kofën me ty, një herë të të zëtri dana i mirë. Tani, mas dy dite, dana i mirë, tani një dite me maqin, ti prej flëkt. Pesha zoti për, mës leje Ramadan, adi për i mali e ti. Ta një medës që ahon zemënë. Këmëtori ma simpatik, këmëtori që në Kosovë e ka pru një fryu muzikës që pëtë kalëzaj drejt, dë grobile një ku e lam bojën krejt, me kom këtina o shërejshin. Pesha zoti për, më fa lullë dhe falë ti bëse, nuk për mëj pa fu e lullë. Në adit që ahon frizurën, i ri për ma të zosë i lëqë, e kur dolu më mpej, mpej me kënu e kesh ty bënko, Violeta Kajtazi. Zahar e interesant, qa për rinë këta rrëdh donit, se a ke po, rrush i rritet në rrësh. Të najt me donin, mësu është edhe me kënue, vesh me najt nga tina, e mësë të mja kopë dërën, a mja prikë dërën, a diska. Bëllë, i livdova, të është hajtë. Një që i livdova, për që është të, Allah hile, a një të qështë për ka, motër, koncentrëm që të motër, të të folja. Qëka i të bo atë të i folje? Koncentrëm Ju kësha lutë shumë, kur të ka muzikë, më të më rëni si mbaj, Gjunu, Valzonu, Kalle Dorsman. Jemër e lavë, këtën e herë bëjshin Dorsmat. Mun pa të dhonë me mësit për dreqjat, mësit të hongë të. Qëshion konë të një herë, qëshion konë të një herë Dorsmat? Ta është Dorsmat për bërë shëhrep, të një herë janë konë Mahmët. Pasha zëti katastrofë, mu si sëdëm kujtuhën, edhe me morë kërushqit. Për kërë se disha ku pëmqojna, pëmqojnë me më hu, pa, ku drej që pëmqojna, që kërë hi a i burë jam zini hi qa një shorët, pasha që të cënë. Mëtër, këtëm që të, haj, haj këtës, ka lëfëshë mirë, dilë në rrimë, që ndrejtë, ka lëfëshë mirë, për të mira, dilë në rrimë, për këtë në herë bëjtë edhe kana gjeci, këtë në herë... Kana gjeci bëjshë, po, u zgatke. Kana gjeci u konë për faqet të nëzëz, u konë me vajtu e qikën. Qikën që përshkët të burri, për i pasha zotin mund patrat lik të unë kënue, qaq ill, për ma kënun gjeremike në këkëm najt, për mi kënun kumla, mi kënun atë vanit të dajt, ma kënun katin e dy që shypësha me morë mëlla, ku mësë petrat lik të kojshë, e tash qika mos për ju kënujnë, kanaj, pëse, që qika tash për ma, ja, orë nusja, që ku i ka prën të vetë, që më mërzit, të në nashke qëm, gjasht muj si ku po prën të mi, Kër e më shkuve të të mitit, ishë pa rrit një fmi vloft, ishë pa bo e mollë e kësha pa rrë, kërë e pasha që të zëzatën. E tash jenë bo burat për mikë më këna gjithë. Burat? Bë, vallohi, se s'pëgëzojnë me livri pej nusët vjeta. A ta morëm dhondrën e tjaknojnë atë kom këna gjithit. Ha? Vesh pak, para se morë dhondrën e tre shëk dhe dhondrën. Tre shok, qënë? Tre shok. Qënë i shok? Oj, pas ka hepi shok. E që është dullë, veç pak. Hajde 4-5, s'ka lidhje, hajde po. A e mirë, për haj, e më rëzat që është dullë kërveshe. A e mirë, për haj, si a e mirë, për haj. A e mirë, që shri, a e mirë, hajde dhe mërë. Lebra telefon, a kam i ora të në mërdora.
Hajde. O, hajde, vone, hajde. Këke shpërthafua, këke. Lusa të vëti morda me ne qëtë. E një mirë, nuk i përshëndeta mistët, për di ku je lullën. Qa, miç, falemderit që keni ardhë, falemderit që keni po ka bëllë që keni juj për djallin tonë, a madhe na falemderit që keni marrë të keni djallin e mirë. Shumë falemderit. Që keni mos bëni se ju hinë hojnë atë në shpejt. Rini shlije. Falemderit që. Ku me dhëndre? Zona për hajtë, e në vikzime, a ki me dashtë nonën që shë ke dashtë para një avë dite. Po, a për shetë salë, nuk është i sigurt. Nuk është i sigurt, po, prejtë shpak. Luse, këqyre salën në sy, mësë më shumë sy në hunë ku dush. Qatë të kini jetë një thonë, thuja shtë para kretve s'ki nevoj, një ahonë është pishtin ditë për ditë, që të thuja? Qysh? Mësë atyre të ndëruar, Luse a tha, njëhën e duar respektoj, zahërën zjedhjet ofërë e pas kanë jetë me hindi kërë. Se mësë më ta morë manja me doshtë njëhën. Qere Luse pëta hek një gajle. Ti s'ki nevoj me dasht, ka kush e dënë salen, ti mund si shvesh respektu. Falimderit që. E, sala, dedje ka pi kafe në te, ta shtabla i dhe në te, kafe janë dëmlet, e të heq. Hajtë dhe nërë që ty. Unë e kënej dhëndrin, ju e kani, Mës ma kani me uj, me jë në fund, përveç Këtë pikile, shamin. A i gati krejt? Kojë mërë e dhone dhe mëjë kojë me zoe Disko ti keni dhone riski me po moe Disko ti keni dhone riski me po moe Kojë mërë e dhone dhe mëjë kojë me zoe As Facebooku një dhone riski me po moe As Facebooku një dhone riski me po moe O pasha thotin, qash kesh pëkojn me pakon qika më kshendhimi qute burri Hete mërë në përvana më shumë shodani, dhone Falimderit shumë, respekt shumë falimderit Më tis pas kur po më sa firmat mirë, ma dheshën bukur, ma happy, ma krej Lartë, se kësha të gotë ma shumë, se përse që kena nevoj me homërë dhe bëk Po Se këgja për kena në duhe është edhe koha darkës, kështu që Vesh një shka përthëm edhe për ty, se për ty shpurna heq Qere më, që të cipre, vale Qere për jetëm edhe dishka Qa t'je kena dhe artista këgja të mëj, që t'je kena dhe lobin Unë jetë zoti kërë ka kryu djel E ka kryu vesh me grad Po kërë po zoti që grad për knaqen shumë, Mërët më bo edhe doktor, edhe qka dush, për kur diplomesh më bo si njeri është ka gja problem. Kështë që në ata artista që kema tjejën shumë njerë zërë, përveç që doni është këntari mirë, është edhe njeri mirë. Labur qka është hasdreti e stradës, që ho zamërën. E, nuk për i shërdaj ma shumë, falim në ndere qënë, zëtë i ru që këmi orë, kërët ju hargjofshin ma pak, e dil në rrimë. A, për e në më hongër dorë ka jo? Se më smenaj, sa unë e po ta zhurgëna, për nërmal që përri. Unë e përri, a më pidesi së të tesha. Po, a shkëtesi të tesha të hajtëm, hajtë bashkan gjithë. Falim dirit që mu ta shkëtë. A komë në si një duar të kitje të modhe të fort. Falim dirit së vje, falim dirit për respektin për gjithë shka. E di që është koha e darkës. A po misar, është koha darkës? Ne më në zotë e shpiz, sa o e shpiz darkën e mirë. E me njerë pas darkës. Qka mas dorë kësë së ti?